Pak minutash në stadiumin Air Albania do të luhet ndeshja e ragëvës në kuadër të Ligës së Kombeve. Bëhet fjalë për ekipin ton kombëtar, Shqipërinë, që do të sfidojë në këtë përballje Lituaninë. Është ndeshja e dytë pas asaj në Bielorusi, ku Shqipëria triumfoi me rezultatin 2-1. Se cili është grupi me të cilin do të pretendoj fitoren, Edi Reja mbrëmjen e sotme u lidhen drejt për së drejti me Ernest Koçin, gazetarin ton sportiv, i cili do të na njohë gjithashtu edhe me atë se çfarë mund të parashikojë kjo sfidë. Atëherë Ernest, përshëndes. Besoj se ekipet janë gati për të nisur këtë sfidë futbollistike. Atëherë, cili është formacioni që ka përzgjedhur Edi Reja për mbrëmjen e sotme për kombëtaren në sfidë me Lituaninë? Ndodhemi këtu në stadiumin Air Albania, ku siç e tha dhe ju, për pak çaste do të nisë ndeshja e dytë e vlefshme për Ligën e Kombeve, këtë edicion të ri, të cilin kombëtarja shqiptare e ka nisur me një hap tejet pozitiv, duke fituar 0-2 në fushën e Bielorusisë. Sot është testi i dytë, i cili vjen 3 ditë pas testit të parë, ndërkohë që trajneri Edi Reja, ashtu siç premtoi edhe në konferencën e djeshme zyrtare për shtyp në prag të kësaj sfide, ka mbajtur fjalën duke bërë disa ndryshime në formacion, duke larguar lojtarët të cilët në fakt kishin pësuar në lëndime, por edhe ishin lodhur më shumë gjatë asaj sfide me Bielorusinë. Konkretisht, Porta do të vijojë të mbrojtë nga portieri Strakosha, i cili vijon të mbajë pozicionin e tij të paprekur, ndërkohë që në mbrojtje Xhimshiti do të mbështetet nga lojtari Dermaku dhe sigurisht Frederik Veseli do të zëvendësohet nga Enea Miaj, një futbollist i ri i cili pritet të japë një tjetër frymë mbrojtjes, për shkak se futbollistët Veseli ka qenë një nga ato të cilët është lodhur më shumë ndeshjen e kaluar. Ndërkohë për sa i përket mesfushës, ajo është e përbërë nga 5 lojtarë, por 2 futbollistët e kraut, siç dihen, kanë një pozicion mbrojtës. Hysaj dhe Trashi mbeten të pazëvendësueshëm, ndërkohë që në mesfushë do të debutojnë nga minuta e parë mesfushori i kombëtarës Shazimi, Shazim Latçi, i cili do të marrë vendin e mesfushorit tjetër Kedi Bari, i cili gjithashtu ka qenë një nga më të mirët në ndeshjen me Bielorusinë. Repartin e mesfushës do ta plotësoj futbollisti Abrashi dhe në krahun tjetër do të jetë Gjasula, ose siç njihet ndryshe edhe me Novkën Pitbulli i kombëtarës shqiptare, pasi është një futbollist i cili jep gjithçka dhe vrapon pafund në mesfushë. Ndërkohë në repartin e sulmit do të ketë gjithashtu ndryshime, pasi Armando Sadiku do të nisë nga minuta e parë këtë sfidë, ndryshe nga ajo panoram që na u paraqit me ndeshjen me Bielorusinë, ku Bekim Balaj ishte i mbështetur nga Rejmanaj. Sot Sadiku do të ketë pikërisht të njëjtin mbështetës, do të jetë Rejmanaj, i cili gjithashtu do të synojë për të dërguar një top në rrjet dhe për të marrë dhe sot një 3 pikësh, i cili do të ishte shumë i vlefshëm për vendin e parë dhe më pas për të synuar kualifikimin nëpërmjet Ligës së Kombeve në kampionatin evropian. Shqipëria me Lituaninë ka një historik jo shumë të gjatë përballjesh direkte dhe pavarësisht se sot duket një kundërshtar më i lehtë në letër, në përballjet direkte kemi një baraz vlerësim të rezultateve. Në 4 sfida të cilat janë luajtur gjithsej për kualifikueset e botrorit dhe të europianit, 2 janë fitore për ekipin ton kombëtar, për ekipin kuqezi, ndërsa 2 janë për ekipin e Lituanisë. Avantazhi jonë i vogël është se ne kemi shënuar 7 gola në përballje direkte, ndërsa ekipi Lituanisë ka shënuar 6 gola. Për këtë sfidë trajneri Reja është përpjekur të fusë në fushë formacionin më të mirë fizik, dhe ai e ka thënë edhe në konferencën për shtyp që për këtë ndeshje nuk ka shumë shqetësime për sa i përket këtij aspekti, ndërkohë që kapiteni Elsehid Ysaj ka vlerësuar ekipin kundërshtar për shpejtësinë të cilën ai ka në manovrën sulmuese dhe i druhet ndonjë kundërsulmi nga ana e tyre. Shqipëria, e cila ndodhet në grupin 4 të Ligës C në Ligën e Kombeve, mori 3 pikë në ndeshjen e parë dhe aktualisht e mban vendin e parë së bashku me Kazakistanin, që sot do të luajë përballjen e tij kundër Bielorusisë. Në rast fitore edhe me një rezultat të mirë, atëherë Shqipëria do ta ketë të mundur për të shkëputur në vendin e parë dhe sigurisht të krijojë një distancë. Janë 2 ndeshjet e para shpejt për të pretenduar për një diferencë, por kombëtarët shqiptare duket se ka nisur me këmbën e mbar dhe me një synim të qartë për këtë Ligë Kombeve, duke lënë pashë zhgënjimin e edicionit të kaluar, ku Shqipëria u rendit e fundit në 3 ekipe pjesëmarrëse. Ernest, unë do doja ta saktësoja në fakt, sepse ishte një lapsus i imi, kemi fituar 2-0 në Bielorusi dhe jo 2-1 në lidhje me rezultatin, ndërkohë kemi dëgjuar gjatë këtyre ditëve
Në konferencat për shtypësit të trajnerit ashtu edhe të lojtarëve, se objektivi kryesor është fitoria. Beson se pritshmëritë e ekipit kombëtar do të finalizohen sigurisht me triumf? Kemi një kundërshtar si Lituania. Kemi një kundërshtar si Lituania, të cilën paktën në letër është një kundërshtar më i lehtë se Shqipëria, edhe futbollistët, por edhe trajneri Edi Rea kanë bërë thirrje që përqendrimi në fushë të jetë 100% pasi një gabim i vogël dhe më pas ndeshja mund të vështirësohet shumë edhe do të jetë më e vështirë për të marrë 3 pikët. Gjithsesi, duke parë lojtarët dhe cilësinë e ekipeve në fushë, pritet që ekipi kombëtar shqiptar të mos ta ketë shumë të vështirë marrjen e pikeve, por ndonjëherë ndeshjet kundër rivalive si Lituania shndrohen edhe në ndeshjet më të vështira për shkak të formës ose motivimit që skuadra do të shpreh në fushë. Trajneri Rea e ka theksuar në fakt edhe në konferencën për shtyp se ai pret nga lojtarët që ashtu si në ndeshjen e parë ato të japin 100% e tyre, duke bërë që të luftohet për çdo top, pavarësisht se lojtarë si Hysaj apo edhe Trashi, të cilët kanë patur shqetësime, janë munduar me ç'është e mundur për të qenë prezent në këtë sfidë dhe për të mos bërë pengesë dhe për të mos u bërë pengesë për 11-ën që ka zbritur sot në formacion. Në minutat në vijim gjatë pjesës së dytë pritet që në fushë të zbresin edhe lojtarë të tjerë debutues, siç është sulmuesi Armando Broja, i cili me padurim po pret për të inkuadruar në fushën e lojës dhe pse jo për të gjetur rrugën e rjetës. Është një lojtar tepër i talentuar, por për shkak të moshës me shumë mundësi trajneri Edi Rea ka zgjedhur që të fusë në lojë Rejmanajn dhe jo atë, por sigurisht është një lojtar nga i cili pritet shumë edhe në pjesën e dytë me shumë mundësi do të ketë minuta edhe për të. Jo vetëm Broja, por edhe lojtarë të tjerë debutues si Ramën Çepele pritën të ketë minuta në këtë sfidë, pse jo edhe për të ndërprerë rrugën kombëtarëve të tjera të cilët më pas mund kenë pretendimin për t'i marrë, pasi Çepele është një futbollist i cili luan me ekipin e Interit dhe për të ka interesim edhe nga Italia. Gjithashtu, trajneri Rea ka kërkuar nga futbollistët e tij të jenë sa më diskret në fushën e lojës edhe mos bëjnë gjëra të ndërlikuara, por të jenë sa më thjeshtë. Dhe gjithmonë loja më e thjeshtë na ka bërë që ekipi tonë kombëtar të sjellë edhe rezultate. Ernest, faleminderit shumë për gjithë raportimin që përcolle në këtë moment, drejt për së drejti nga stadiumi Air Albania, aty ku në orën 20:45 minuta do të kemi edhe sfidën ndërmjet ekipit kombëtar shqiptar dhe atij lituanes. Të shpresojmë në fitore.